Për të forcuar qëndrimin mbi nevojën e rinumërimit të votave të pavlefshme, Presidenti Republikës Ilir Meta sjell në kujtes numrin e votave që janë konsideruar të parregullta në zgjedhjet e 2013-s dhe 2017-s. Tabelat statistikore të publikuara nga kreu i shtetit në Facebook, në zgjedhjet politike të vitit 2013, vetëm 1.39% të votave ishin të pavlefshme, ndërsa ato të vitit 2017 të pavlefshme u shpallën 1.98% të votave. Numërimi dhe rinumërimi çdo vote të pavlefshme është vendimtar për të rritur besimin e qytetarëve, të cilët mbajtën radhë të gjata për të shpërë vullnetin e tyre me 25 prill. Meqenëse dhe transparencë është tepër e rëndësishme që ky proces të vazhdojë deri në fund. Krijimi i fokuseve të tjera për tek kësaj çështjeje madhore për besimin te zgjedhjet dhe demokracia është vetëm vijimi i teatrit të radhës kundër sovranit dhe vullnetit të tij. Deri tani janë rreth 50.000 vota të pavlefshme, më shumë se në vitin 2017, dhe rreth 60.000 vota të pavlefshme, më shumë se në vitin 2013, ndërkohë që 8 vite më parë votuan rreth 80.000 qytetarë, më shumë se sa në zgjedhjet e 25 prillit. Numri i votave të pavlefshme në përballjen e 25 prillit u rrit në masën 5%. Këto të dhëna shtyn presidentin e Republikës të këmbgulë në rinumërimin e këtyre votave. Presidenti Meta shpreh se në demokraci qytetarët marrin pjesë në zgjedhje për t'i dhënë vlerë vullnetit të tyre dhe jo për ta bërë atë të pavlerë. Ndaj kërkon rikthimin e barazinë e votës sa më parë, bazuar tek përcaktimet ligjore.